Vetëm 48 orë pas protestës së ditës së shtunë, kreudemokrat Lulzim Basha ka thërritur një takim kolegjin negociatarëve për të diskutuar hapet e radhës së protestave kundër qeverisë. Pas një takimi që ka zgjatur më shumë se 3 orë, Basha nuk ka preferuar të flasë për mediat, por pas insistimit të gazetarëve ka deklaruar se opozita do të vijojë të protestojë. Protesta do të ketë pafund. Edi Rama dhe Tapa do t'ju informojmë për çdo datë dhe për çdo zhvillim. Vendimi i kryesisë është në fuqi, këto janë takime organizative. Protestat do të vazhdojnë dhe do të fuqizohen nga ditë në ditë, nga javë në javë derisa të realizojmë atë që do çdo shqiptar. Zgjedhjet lira të ndeshme, një qeveri nga populli, për popullin dhe të popullit. Faleminderit. Pafshim. Sipas burimeve të Report Televizion, në mbledhje me kryetarët e degëve, Basha nuk ka diskutuar për zgjedhjet e ardhshme vendore, por ka kërkuar emra për kandidatët e rinj për deputet, duke nënkuptuar se Partia Demokratike është vendosur për realizimin e zgjedhjeve të parakohshme.